Përshëndetje miq të emisionit LEMzA. Sonte në emisionin tonë unë kam të ftuar një personazh ku e gjithë jetën dhe veprimtarinë e tij ne do ta ndanim në 3 sfera: atë të ushtrisë, të politikës dhe të jetës akademike. Me një sonte në emisionin LEMzA kam derin dhe kënaqësinë t'ju prezantoj me profesor Ramë Bujën. Mirëmbrëma, mirë se erdhët profesor. Mirë se gjetë, faleminderit. S'pari mund t'ju orientojmë kështu me profesor apo jo? Po me kënaqësi, sepse këtë e smoj profesionin më të dashur për të gjithë lakadredhave të tjera. Lakadredhave. Një prej atyre lakadredhave është edhe LEMzA. Çfarë ndjesi është sa herë që të kap LEMzA? E ke për emisionin apo sa herë ta dëgjoj emisionin? Jo, sa herë më kap LEMzA është ndjen shumë e bezdisshme, po. Jo, inshallah. Shumë e dallueshme me emisionin LEMzA, sepse është shumë emisioni këndshëm. Pse të bezdis LEMzA? Po më bezdis sepse kur më rrok ndonjëherë duhet dikush më bën nervoz që të më hiqet, e vështirë ka të më bëj nervoz, kështu që zgjat bukur shumë. Profesor, emisioni LEMzA ju kushtohet juve, si zakonisht ne nisim prej fëmirisë, ju jeni lindur dhe rritur në fshatin Bujan. Çfarë ndjesie ka qenë mu rrit në një familje të madhe, keni qenë gjithsej 10 fëmijë? Unë kam filluar jo në familje të madhe, sepse jam fëmijë i madh, më i madh ose më i vjetri prej të gjithë vëllezërve dhe motra, se ne jemi veç 10, 7 vëllezër dhe 3 motra. Unë isha i pari, unë isha i pari dhe pastaj pritja me radhë të tjerë kur vinin dhe mëngjese të ndryshme kur zgjohesha, ashtu edhe një, kështu që ishte simpatike kjo. Diçka që ajo kohë nuk ka qenë lehtë shumë për jetime të këndshme të mira, por megjithatë ne kemi qenë si familje kështu harmonike dhe natyrisht janë përballuar ato gjëra që kanë qenë kanjëherë me mungesa të shumta, edhe pse baba është mundu shumë që të mos na lejë të heqim për asgjë. Por megjithatë koha e ka pas të vetën. Ka qenë privilegj njëkohësisht edhe përgjegjësi me qenë djali i parë në familje apo fëmiu më i madh, pasi shpeshherë prindin me na thonë që çure, çu shkon rrota e parë, ashtu shkojnë edhe këto tjerat, kështu që kujdes. Unë jam shumë falendërues për vëllezërit dhe motrat që vërtet ka shku rrota e parë, kanë shku të tjerat, sepse është vështirë, po që se të tjerët nuk të pasojnë në çfarë do veprimi qoftë të rrugës jetësore. Andaj unë jam shumë falendërues gjithmonë që ata më kanë pasu, por përgjegjësia ime ka qenë e madhe. Ne po ju prim mirë e marra, po shkoj dika nuk shkohet. Dhe ky përcaktim ka qenë i ka hershëm që unë i kam prim një rrugë që ka qenë shumë e vështirë, me shumë sakrifica, me shumë lakadredha që e përmendëm në fillim fare. Dëshirë e madhe dy prindë ka qenë që ne të marrim shkollën. Edhe pse asnjëri s'ka pasur as i ditë shkollë. Prindrit. Baba lexon dhe shkruan pa problem, por megjithatë prindët kanë qenë pa shkollë, por kanë pas dëshirën e madhe që ne të bëjmë shkollë. Dhe baba një herë më kujtohet, më ka thënë, "Mirë, mësoni se keni për jetën dhe të mirën tuaj, po mos pritni që unë t'ju vi si prind të jem te kujdestari i klasës e tjera, por mendoni vetë se çfarë po bëni, të arrini rezultate dhe pastaj tesni përpara. Por nëse ka nevojë, unë këtë pak pasuri që kam do ta shes për shkollën tuaj." Dhe kjo te unë ka ndikuar tepër shumë. Ja kam pas gjithmonë në mbamendje që nëse baba është i gatshëm ta bëj këtë sakrificë të skajshme, të shes gjithë pasurinë në shtëpinë për mua, e unë përse se bëj atë që duhet ta bëj. E ndjekim tani insertin me prindrit? Me kënaqësi. Kur i ka bo 7 vjetë, e kom regjistrue shkollë. Shkollën e ka bo shkollën e parë në Grockën e Caragalli. Mësus e ka pasën një ale i Glogocit. Sa herë më ka zati qajalia, ka thonë lume ti për djollin tonë. Hali, shka ko, më s'po halitet, thët është njëherë për njëherë, është i pari në klasën e vetë. Punë të shpies nuk e ka interesu në ashtë fort, se i ka pas edhe 6 vllazni. Ai, sa ma shpejt, me kryer një shkollë edhe me gjetë një punë, me ju nimu vllazni edhe motra, edhe babës, edhe nanës. Kush Ramë, se ka po punën, se po me reve lloj fort, po qaq i gjetëm. Mas pori për veti edhe për krejt antarët, edhe jo për krejt ato, për krejt ka të mund. Unë jam qashkur, unë të keqen së në duroj, ja me guxu, ja thorbi, mos me guxu, kur tona. Më ka edhnua, kur e kanë morë në burg, thash, je hypën kanal dë burrave.
a mund do ta mosh apo ju, qëtu jam të mërzi. Tha, marak mu së bëm që dëshmitari. Tha, se njëherë e këmë bojë so ato që me dhonë jetën, a pishmon, s'ka. Tha, zgate durë. Dy gishta hajtë, dy gishta unë, Mitrovic, i përpjekëm. Kër orë më ka thonë, tha i nënë, tha i ku me registru 2 fakulteta. Jo më nërë, tha shpa, në allora më buja, fol me nënën, kërkush në dënjatë 2 bostona me një dërës fleqarë. As i burë. Ma brebirë, tha, unë kam i qu. Unë i kështë në te, kështë në qef, ma i madhe me zanupse. Aja kish pas nisi, shkon të kalu me të thërë. Në fatimin, po unë se kom ditë, edhe e morë babën e vetë, e qajnë në Prishtinë, e ka thonë, babë e gjeta që të nuk dhe që të qika po dë këta ju. E po hajgare. Po shoj për bitha e këshire dhe ti, a është në isën ta, mu kanë qëru musët. Thash, mos je mashtru, thash se kë djoli një mosh, po nuk bashirë hatë shumë po të kërëzoj. Ju më kom marak në flamor shumë, e kom bojt kule, ju pantëllat si shtash. Kër i kom po me djecinë që jenë hinë derë, ka hi pak për para, tha, halë marrë një halu, se pështë vasat. Edhe une ju më dalë, i kom marrë dëru, edhe kër i kom po me djecinë që jenë hinë, në kapi gjikë pështë, kom marrë shpejt flamurin, kom marrë, e kom shtim kullin, në kullin, ta pështëj flamurin. Kër e kom po që për rrutlojnë librat, i kom thonë, ko gërni buja, bërë ne pas kanë marrë djallin, thamë, që legojnë, atë farë djallin. Ramë buja se poshmo, bile 6 mund kanë e në Prishtinë, kër e kanë qunë Mitrovic, e ju më shko kom po në burg Mitrovicës. Me koj dertin se kush letë së nuk ka parë në kësime. Hasha ramë buja, tha haj. Hasha a di që po të thonë djalli pa ma kryu shtërjen ja. Edhe pa më rarë në burg, se kam djallin. A kom thonë një here, veç një drysh e kam edhe ashtë së më kalbet, pi drysh kitë që në gjykim, kërë da ramë buja në gjykim në punë kanë, s'kom pa të të një tim. E kena ru se ma i madhin punë të shpijes, se këmë lanë kur më prej kur gjan, ra ma vështë e kena në mos i qitë 2 pite, po qitë 3, se pihonë ka nga blak, pihonë 2 atë për njëherë nuk ka. Me më ka ngu, jësë më ka thonë kur, pa më përqafuaj, së shko me ra kur. Ra më ndë këna pas halit, sa i kom këqyrë 9 këta tjerë, ra më bujën e këna këqyrë krejta dhe i këna dhanë me hangër, ma shumë të ata këna. Djali jem faleminderes, për rritës tonë, për lerës tonë që na keni ru, edhe na i ke zdrit ftyren për tënë jetën. 6 vllazni i ka pi nonës e pi babës. Asë një nuk jënë qirama. Ky ishte inseti me 2 prindrit tuaj. Ishte një gjësi i mirë kështu të kishe prindrit duke rrufi për ju? Se di një ndjenje veçantë, Kiki, dhe sollën në shumë qka që njeri herë i vje mirë, herë djersitet nga emocioni dhe këto gjëra, ti të nëgjosh këto fjalë ka që miradije për ty nga prindit që janë burimi ytë, është jashtëzakonshme, është shumë e mirë, po se di në jam vërtet kështu si që thonë ata, po me gjithat e qërë dikun po. Mendoj që të kam përshkruar fix ashtu si që je. Sa i përket rritjes dhe edukimit tuaj, babai nuk ka qenë edhe ashtë tolerant, e mbani ndonjëherë ndonjë flakaresh apo ndonjë tërrahne prej babës? Që di, mas edhe këtu kam qenë i privilegjuar. Njëherë ka ndodhë që ai tonë natën ka bërë punën, të ndërishme që ka pas nevojë t'i bëj, dhe ne s'kemi qenë të kujdesshëm me një nipin, djalë të hallës, dhe me një fuqi kështu bushur me ujë, kemë bërë zhurmë. Dhe ai ka dalë, na ka tërheq vrejtën disa herë, mos bëni zhurmë, dhe ne mbasi kemi vazhdu lojnë, një herë me një kant plastike ka gjujt. Kujtejt vetëm në rast që atëherë ka kujtit me kant plastike, kështu që në herë shpull apo në ndëshkim absolutisht nuk e mbaj mendje, po s'ka pas asnjëherë. Saqë edhe këta e thonë shpesh, me shaka e thot baba, më ke pështu ti pa. Më ke pështu për pak, a? Më ke pështu për pak. Se ke bu punën. Se di, unë jam përpjekt mos e bëj punën, po se di, në ja kam arrit.
Po me vëllezërit dhe me motrat, si i kujton ato momentet kur i në uzë bashku gjithë me ngranë sofër, me dalë me punu në përara, sa do që nuk e qenë edhe aq aktiv sa i përket punëve të shtëpisë. Është vërtet, unë base fillimisht mund t'i kem shku babas mrapa për gjëra për t'i ndihmu si i vogël, po më pastaj kur vëllezërit tjerë u rritën, atëherë unë kam qenë vërtet pak me privilegj për faktin që ata gjithmonë kishin atë shënimin që unë të kem liri më të madhe të mos ngarkohem me punët fizike, të mësoj. Dhe pastaj kjo përgjegjësia dhe ai lëndimi i ndërgjegjës ishte i dyfisht. Nuk di ja dilja boll të mësoja dhe të merrja nota që duhet marr dhe përveç asaj vinte shumë keq kur ata shkonin për të punuar në orë dhe unë strehohesha dikun për të bërë mësimet. Kjo nuk ishte ndjenjë shumë e këndshme, por megjithatë besoj që është shpërbly. E përmendi nëna që gjithmonë i ke thonë nënë që ti 2 pite më shumë, pasi që keni qenë shumë fëmijë, keni qenë gurman apo ju ka mbet prej asaj kohë me hungër shpejt? Nuk është e thënë që edhe nuk jam, sepse kam pas gjithmonë shihet mirë sepse jam marrë shumë me aktivitet fizik gjithmonë, por e kisha hallin më të madh kur nëna në një tepsi vendoste 3 lloj pitesh. Sepse nuk e han abdyli këte, a gushi nuk e han këtë tjetrën dhe duhet i bënde për të gjithë. Ndërsa unë isha ai që i haja të gjitha, nuk kisha asnjëherë naze. Kungull, spinaq, mish. Kungull, spinaq me gjizë e tjera, domethënë, dhe unë e kisha hallin se më hashin të trijet dhe unë tash më përcaktu të njëra. Dhe për atë i bëja kërkesë që të mos i bëj shumë ose nëse bën le të bëj shumë që të na mbetet edhe për racionin tjetër. Ndjekim tani edhe insertin me 2 vëllezërit dhe me motrën e vogël. Kemi qa dhe fëmijë dhe familje bukur e gjonë, ka qenë atë gjyshja gjallën në atë kohë. Roma ka qenë pak maj i ndomë nga ne, si fëmijë, për shkak të angazhimit tina, sepse ka qenë fëmijë i parë në familje, pas 4 vite martesë të prindve. Shumë shpesh nuk na ka ardhur në punë të fushës, po kur vinte me na po në fushë, na ngasmonte gjithmonë. Thoshte se e du klasën po duhet shumë, po vetë s'kam qef me punë. Ka pas shumë vështirësi financiare për me na mbajtë dhe fëmijëve. Dhe është normale që në tesha s'ka mujtë me ble për gjithë fëmijë. Spari ka ble për djallin e madh dhe djalli i madh pas i ka shfrytzu, do të ka ndodhur 4-5 vite të njëjta tesha i kemi përcjell vllaut, apo kpuca vllau. Gjithmonë ushqimi ka qenë problem se shumë. Deri në momentin kur i thishëm nonës më na doni copë bukë, shkoj ke gjella. Janë shumë momente të cilat na kanë ndodhur pse kemi qenë vetëdijshëm, kemi në rrugën e betejës politike dhe të luftës së mëdhenshme për shkapërdhetën apo shkatrimin e Jugosllavisë. Ne nuk kemi mujtë me marr pjesë në martesat e njëri tjetrit, as unë martesën e Ramës, as Roma në martesën time. Se edhe pas luftës kam qenë i privum, apo kemi qenë vllazët privum me marr pjesë në gëzimet e njëri tjetër. Unë nuk kam mujtë me marr pjesë në gjatë kohës e magjistrimit të Ramës. Shoku Basirom. Pyetjen që kam për ty është rreth ndjenjave tua kur s'ke marrë pjesë në ndasmën time dhe unë s'kam marrë pjesë në magjistrimin tënë. Dhe ndjenja juaj rreth bashkimit vllazëve pas 2 dekadave. Ushqimet që i bënte nëna, i ka marrë në çantë dhe i kam dërguar në mal ku mësonte. Dhe ai vendi malit edhe sot është. Kur shkoj dhe i bi aty parin, thjesht emocionohem. Në kohën kur punonim ilegalisht, ai na jepte ato çfarë do t'i shpërndanim. U përqafonim, po nuk e dinim a do të kthehemi gjallë. Në kohën kur vllau plagoset, unë përgatitesha që të vija ta varrosja. Por e takova në Rambuje. Ishte gjallë dhe ajo gjallëri mu më bën edhe sot jetoj më mirë me vllaun. Unë e ndjer Ramën si bacën e madh. E kom prit shumë, se më ka dash shumë. Kur u nis për fakultet, ai gjithmonë buk me mua ka. E unë pritshëm ma ble çantën ai. E kur ai u borgos tani.
Dhamin e parë kur më ka ra, ati në burgja kom qo. Në këmishë e ka majtë. Një ditë pa u burgus mu më kujtohet, tash shumë e vogël pa hinë klasë parë, borë shumë o kone madhe, edhe na, si fëmi, me dalë në borë, edhe erdhen. A kjeri policit, gjithmonë një atu. A që e vogël, une, edhe e prune një letër e di, e thash, ja bësha vllot, për shka, tha, baci, po shkru nemni, tha, bacin Ramë, për bacin Ramë, tha, pas ka me shku nesra. E tani pe aty të di mos se kena pa. Tani kur ardhë për burg, së më ka njoftë, se 5 vjetë s'na ka ra me shku, e kur e ardhë, tha, këto kush janë, dhe motra është në Zvicër, thot, nana janë, kjo lumja, kjo është valë. Shumë të rishtem, më ka. Shumë të rishtem, se unë shumë e kom dashtë të gjithmonë, a i mësë më njoftë, pa dhe a i e priti shumë ra. Pasaram do të kisha dëshirë që të shihja në politikë, sepse je i madh, i mençur dhe Kosova ka nevojë ende për ty. Paciram të dua shumë, si motra vogël, edhe unë kam dëshirë me pa në politikë, se je shumë i madh, ke bo shumë punë. Këto ishin rrëfimet e 2 vëllezërve dhe të motrës. Profesor, na trego se cili është kujtimi që të kam betë në memori më i miri dhe ai më i trishti gjatë kohës sa keni qenë së bashku në familje. Bashku e gjatë është vështirë të kujtoheni veçërisht pas këtyre rrëfimeve, po ajo që unë e kujtoj si diçka të një krenarie dhe force që më ka thënë baba, atë që edhe ai e përmendi, kur më ka ardhur për herë të parë në burg dhe më thot birë, ke hyp në kanal burrave dhe matu. Kjo gjithmonë më ka shërby si diçka që më ka dhënë forcë, më ka dhënë kurajo dhe nuk kam llogaritur se mund të ketë dikush që mund më poshtë, sepse e kam përsëritur shpesh tek ata që ishin përballë meje ose ishin kundërshtarët e mi, armiqtë e mi, se më shumë se të më mbysni nuk keni çfarë të bëni. Unë i kam me 6 vëllezër e 3 motra të tjera dhe grunin në Kosovë bëhat përsëri. Edhe me ironi edhe me shaka, pak, shaka e zezë. Ndërsa momentet më të gëzuara në një farë kur ishim bashkë, kanë qenë të shumta, pavarësisht varfërisë, tepër të shumta. Unë me vëllezër dhe me motra kam pas gjithmonë harmoni, asnjëherë nuk di që kemi pasur raste kur jemi zënë mes vete, absolutisht. Një moment tjetër që unë mund ta kujtoj është ajo që e përmendi Shukriu për punën e rrobave. Unë dhe Agushi, vllai i dytë, pas me kemi qenë edhe me 7 njëjtë po thuaj. Dhe na ka ndodhur që o dashur që unë të mbaroj ligjëratën dhe sa më shpejt kthehem që t'ja çoj këmishën, që dashkem ta merr ai për të shkuar në fakultet pastaj ose në shkollë të mesme. Këto gjëra kanë qenë të rënda, po megjithatë harmonia nuk ka munguar, edhe pse ju besoj e dini një fjalë turp popullore thonë që kur varfënia hyn për dere, harmonia del për dritare. Për çuditë Zotit, te ne ka pasur varfëri, po ka pasur edhe harmoni bashkë. Ndoshta kanë qenë prindërit ata që ju kanë ofruar dhe ata që kanë mbajtur familjen, qoftë në tryezë kur është ndajo buka e nxehtë që ka përgatitur nana, po farat e kungullit gjatë kohës së dimrit kur i keni nda, duket se kishte qenë edhe aq i mirë, kështu se kishit bo pak. Nuk di si e kanë komentuar atë, po farat e kungullit po më i rrezikshëm kam qenë tek rrushi. Sepse kur fërin blenin rrushin dhe na e ndanin të gjithë fëmijëve, unë ju thoja, po nuk e hangret tash me njëherë, kudo që të fsheni unë do ta gjej, sepse nuk mund ta fshini dot edhe kryesisht e pësonte motra e madhe. Ai ishte më e kujdesshëm mbase qëllimisht e lindte, nuk e hante për të ma lënë mua në një farë. Po tek farat, sepse gjëja vetme që kishim mundësi ta bëjmë si të ngrënë pas darkës, si thuhet, ishtim farë kungulli dhe kur kishim mundësi ndonjëherë ta bëjmë edhe çaj, domethënë kjo ishte ajo rriti në farë forme. Po lëvosh nga tha. Ka qenë shpërndame. Po ishte bëshin mos vetësjeti, po. Pastaj bara i mbetej motrës madhe kryesisht dhe 2 motrave tjera, po të ishin të vogla se ishin këtej më mi pastru. Me i pastru. Por kam shumë momente. E ka pas edhe ajo kolje zetin e vet, a? Dyshim po. Po kisha mundësi të kthehesha, do e ktheja. Pavarësisht që pastaj vinë vështirësi, mundime, sakrifica të pakufishme në farë forme, të panumërta, megjithatë është diçka që në jetën time, po të më thuhet ke mundësi Ramë të kthehesh sërish, do bësh një korrigjim, asnjë s'do e bëja. Asnjë s'do e bëja. Nëse do duaj me kalu të njëjtën rrugë, ama asgjë nuk do ndryshoja. E përmendi edhe vllau Shukriu që jeta ju ka ndarë.
Po thuaj se nuk keni marrë pjesë asnjëherë në shumë gëzime familjare, sidomos në martesat e njëri tjetrit. Si kujtoni ribashkimin e vëllezërve pas gjithsej 2 dekadave? Shukuriu I përmendim me emocionin dhe s'ka mundësi njërë t'i kaloj pa te. Unë isha në burgun e Zrenjaninit kur Shukuriu martohet. Në radhën e vëllezërve ishte I 4-ti. Por kishte gjetë një vajzë të mirë, që është sot nuse e mrekullueshme dhe nuse e tij, dhe ishin martu. Por mbase nuk e kanë ndjetë lehtë më thonë mua në vizitën paraprake që erdhën, që Shukuriu do martohet pas 2 javësh. S'm kanë thënë fare. Dhe më dështuar një vizitë, nuk më erdhën një vizitë, dhe unë e kisha një ndjesi të çuditshme, domethë diçka ka ndodhur, por nuk e kisha atë ndjesinë që ka ndodhur diçka e keqe. Kur erdhën vizitën tjetër më thanë, "A di pse s'erdhën?" Thash, "Po nuk e di, po pres më tregoni." Thanë, "Është martu Shukuriu." Ishte një gëzim jashtëzakonshëm. Por e rënd, të pos merri pjesë, po... Pasi nuk e keni përjetuar. Pastaj ishte çuditshme tjetra që përmend edhe Shukuriu, e bëm luftën, u soll liria me të gjithë të tjerë, sepse nuk e sollëm ne personalisht. Dhe unë bëj mbrojtjen e temës magjistraturës, Shukuriu në burg. Për arsye banale, pa kuptimta, pa logjikë fare. Sepse tashmë ishim në liri. Ishim në liri, po megjithatë ai kishte dalë atëherë në atë kohë të t'ju ditë përpara dhe ti ndalte njerëzit për të mos bërë atë sezonën që u bën atë kohë, ishte burgosur. S'kishte logjikë, po megjithatë e rënd në gëzimet e njëri tjetrit për shkak të gjërave që hiç s'kan logjikë përballësore, ne nuk kemi qenë bashkë. Janë gjëra që kanë lënë shenjë, sidomos në jetën familjare. Nuk ka mundësi të mos lënë. Unë po bëj diçka në këtë drejtim që s'pakut mbetet të shkruar gjithçka nga kjo rrugë e kaluar. E kur jemi këtu tek mësime dhe tek shkolla, në shkollën e mesme, pavarësisht që keni qenë nxënës I mirë, më duket që nuk ishit qenë edhe aq I rehatshëm, a? Se di, jo, unë kam qenë shumë I urtë, po kjo rehatia është relative, nuk e din se si njeri ta cilësoj dhe ta përkufizoj. Po unë nuk e kam regjistruar me qef shkollën e mesme teknike të maqenerisë, që është çudi që kam. Pse shkuat atëherë? Po, me që ishim 10 fëmijë dhe shpenzimet për të ardhur në Prishtinë dhe për të bërë shkollën e mesme të mjekësisë që kisha dëshirë, nuk ishin të mundshme atëherë. Unë regjistrova shkollën e mesme teknike pa shumë dëshirë, megjithatë në vitin e 2 të shkollës mesme unë u shpërbleva si nxënësi më I mirë I qendrës teknike dhe I gjimnazit atëhershëm Lipjan, që për mua ishte një gëzim jashtëzakonshëm, domethënë që e arrita atë qëllim, por më ka ndodhur që në vitin e 4 të shkollës mesme të mos kem raporte shumë të mirë me kujdestarin tim klasës. Dhe a di çfarë ishte halli? Unë I parapëlqej atë flokët e gjata. Që djalë I ri, shkollë mesme dhe I zgjata flokë shumë gjatë verës. Dhe janë mbajt më duket kështu deri tek rahat, a? Po, kanë qenë relativisht gjata, domethënë dhe kur hyn klasë ishte një kujdestar klase, s'pja përmendë emrin për një korreksi elementare, dhe më thotë kush je, si e ke emrin ti mangup? Them, fal po. Para gjësh është sjellje kulturuar, profesor, dhe për çfarë po më thua? Këto flok, ai kishte më të gjata se të mijat. Thash, po ju këto flok si keni, thash si t'ju cilësoj unë. Dilë për jashtë, mëzori për jashtë dhe pastaj gjerë në fund kam pas notën e thyrë të sjelljes, hera e parë në gjatë tërë shkollimit tim dhe në diftesë sot e kam 3 notën e sjelljes. Gjitha 5, po notën e sjelljes 3 për shkak të atij reagimit tim dhe në fakt po të na matëshim me milimetra flokët, ti dishim më të gjata se të mijat. Dhe pastaj diçka tjetër, po kur erdhi momenti që të zgjidh kryetari klasës, si të zgjidhej atëherë, po thon kush do të zgjidh kryetari klasës, po thon Rama, gjithë sepse isha në 3 vjetet paraprake. Edhe cili është Rama? Po them unë, ky tha, jo, ky s'mund të jetë. Kishe ende flokë të gjata, po? Për shkak jo, nuk I hoqa dhe një kohë të gjatë, dhe një kohë, jo shumë gjatë dhe një kohë, nuk I hoqa, kështu mbeti kjo punë, por nuk kam qenë asnjëherë të lashëgji, nuk kam qenë plan prishër si thuhet dhe nuk me shokët e klasës e të shkollës kam kalu shumë mirë. Po si ke qenë atëherë ndjekim insertin me shokët e klasës? Dakor. Mase rrëfejnë ato më saktë sepse unë edhe mbase si kujtoj. Rama ka qenë një nxënës I shkëlqyshëm, ka qenë një për nxënësa të mirë, edhe jo që ka mësu për një notë 5, por Rama ka mësu për të 5. Ka një gatishmëri për punë, ka një vullnet të punës të madh, edhe në atë kohë ka pas, po tash kur e shumë përmes televizionit më tepër, gjithmonë është I përgatitur edhe për intervista apo edhe për punën që kryen. Edhe në atë kohë është veshën me paltë jo shumë sportive.
në shprehjet e tina shumë nuk ka ndryshu. Se këtë shprehje ka pas shumë, këtë shprehje ka pasën edhe në shkollën e mesme. Po, kohën e fundit në politikë, e sheh që është pregadit me udhëheqje dhe politikë. Rama besoj që është shumë i pregadit që do të me vazhdu punën si mësimdhës në universitete, edhe nuk është keq të vazhdon me politikën. Po, ne kemi qenë edhe në shkollë fillore së bashku, edhe në shkollë të mesme, na kanë dalë të në fakulteti ato ku i kemi nda drejtimet. Unë jam kanë adhurues i futbollit edhe kom luajt nga pak, ai nuk i ka desh to sportet kolektive, më shumë i ka dasht artet marciale, ajo është edhe ka ushtruar edhe karaten një kohë. Ne kemi udhëtu prej fshatit në klasën e parë deri në klasën e 4 në fshat një 6 kilometra në afërsitë Lipjanit, Grack, edhe kemi udhëtu kam. Na kujtojnë ato momentet kur kemi shku rrugëve jo të mira, ka pas baltë, ka pas ujë, jemi lag, jemi aset, ato janë kujtimet kështu që na kanë mbetë si bresa fëmirisë që kemi pas jashtëzakonisht kushte të vështira. I nderuar shokë dhe kushëre, përshëndes. Nga këto, të uroj çdo të mirë, të vazhdosh me atë qëndrimin që ke. Ky ishte inserti me 2 shokët e shkollës së mesme, të cilët ju kthyen ndoshta pak në memoria, ju kujtuan gjithë ato rrugët e vështira, me baltë, me shi, me borë. Po si jo, sepse 2 shokët i kam pas shokë të mirë, njërin edhe kushëri, domthonë Jashanin edhe kushëri, që jemi rrit bashkë, një mur na kanë dhënë, oborët tonë kanë dhënë vetëm një mur, edhe atë mur shumë provizor, domthonë atko jemi rrit bashkë, shkollën fillore kemi kryer bashkë, domthonë 4 vite në Grackën e Malazezëve, 4 vite tjetër në Kroisht, një fshat tjetër. Shkollën e mesme kemi vërë bashkë. Natyrisht që ka shumë momente që njeri kujton. Unë di njëherë duke shkuar në shkollën fillore në Kroisht, isha klasën e 6, ishte ftohtë, dimër, mbasi kjo kohë dhjetori, dhe i kanë thënë një vend i Vadavagja, aty është tokë e lëvizshme, lëviz toka. Dhe aty kem shkuar si fëmijë për të rshit në akull, na ka lëshu akulli, dhe kam rënë në akull dhe kur gjersa jam kthy shtëpinë 3 kilometra, kam qenë ngrirë krejt si statuj kështu. Nana u shqetësu shumë kur më pa. Çka ka ndodhur? Tash kur gjë s'ka ndodhur, po jo ngrit esha sepse rash në ujë në akull. Dhe shumë raste tjera pastaj kjo udhimi për në Grack, që thotë Jashari, ose udhimet për Lipjan, shpesh kemi udhëtuar edhe prej Bujanit në Lipjan shkollë të mesme, shumicën e herëve kemi udhëtuar kam. Janë kujtime që flasin këta, nuk e di s'po e njoh vetë nga njerëz, po flasin shumë fjalë të mira, nuk e di ne jam kaq i mirë sa thon ata, po edhe nuk jam kaq i zoti sa më thon, po ju falenderoj shumë për ato që shprehin ata si mendime, po. Kur riktheni mbrapa në kohë, i mendoni gjithë ato sakrifica, gjithë ato hjeka, do thosha, si ndjeni tani që i keni kaluar? Të gjithë rrugën time që kam bërë me ndërgjegje të lartë, me përgatitje paraprake, sepse duhet ta bëj një krahasim pikë nëse më lejon. Duhet të them vetëm shokët e burgut, se si ndjeshin ata të cilët ju kishte ndodhur rastësia, i kishin burgosur dhe s'dinin gjë për rrugën për të cilën ata i akuzonin se janë, dhe ne që ishim përgatitur me vite të tëra përpara, thjesht nuk e kishim hiç ide as lodheshim që po na mbajnë në burg, ishim të përcaktuar për numrin e titujve të librave sa do lexonim. Dhe për të ironizuar një farforme në fund, kur më morën para se të më lironin nga burgun në Novi Sadit, po më thot ai pedagogu, më thot, s'kam mbetur merak nga burgu, thash po, ose çfarë nuk ke bërë që ke dash bësh. Thash, i vetmi merak më ka mbetur që unë edhe 3 tituj librash nuk i lexova nga ato që kam vlerë ku ti lexoj. Kaq. Po s'po gëzohesh po der, thash, aty s'po gëzohen që po dal nga një burg i vogël në një burg më të madh, sepse Kosova ime është e pushtuar. E të tjera. Ta them një gjë, 2 minuta pas i vendos vë kokën jashtë, flej, se kam ndërgjegjen tërësisht pastër. Nuk kam bërë gabim që rëndon supë dhe ndërgjegje. Kur jemi këtu tek burgu, është kjo ju një jark e vogël, a? Një kuti që e keni punuar në burg, pikërisht a keni qenë atje. Keni pasur kohë të lirë të merreni edhe me punëdorët, ta themi, me punime të tilla? Tash se dini ta them, kam pas fatkeqësinë po fatin që unë të 6 vitet e burgut i kam kaluar në burgje jetuese,
domethënë janë në shtëpinë dëshkuese ku ka hapësirë më të madhe, dhe aty kishim kohë shumë, ka qenë e fatshme ajo kohë se kemi shfrytzuar për lexim kryesisht, por ndonjëherë kur kishim kohë të lirë, edhe bënim këto pulimesh. Nuk është e vetmja kjo, ka dhe të tjera që i kam bërë dhurata për festa caktuara njerëzve që i kam dashur dhe i dua. Kush ju mungon të më shumë ti gjatë kohës sa keni qëndruar në burg? Cili ishte personi? Është pyetje provokuese kjo. Pse provokuese? Po, siç e dini, unë një muaj e pak ditë para se të burgosem u fejova. Ose si bëj shaka ka herë, ja lidha këmbë një vajze që të mos e letë lirë, ose ta kem të rezervuar, më falë, si po shprejmë kështu, po. Dhe kjo ka qenë një ndjenë jo pse nuk kam pasur mërzi dhe keqardhje për prind në radhë parë, për vëllezërit dhe motrat e vogla që kisha lënë, por ndjeja një farforme që po kam bërë një faj përse e emrova, përse thash që u fejova, përse u fejova një farforme, me Fatimen dhe kjo, po ju them, ndoshta për herë të parë që më shumë se 100 herë kam pa ëndër, pikërisht nga ky shqetësim, dhe kështu e bëra një faj pastaj. Dhe faji im ishte që i shkrova pasi u dënova një letër që ajo e ndjeu shumë të rëndë. Çfarë letre? Me gjas ishte letra numër 8, që unë i shkrova se unë mora dënim prej 8 vitësh. I shkrova një farforme, parafërsisht që ju njoh, nuk e përjashtoj që ju dua shumë, ju çmoj shumë, ju respektoj shumë dhe pikërisht për këtë ju jap një farforme mundësinë që ju të më harroni, ose të përpiqeni të më harroni dhe të gjeni një djalë të mirë, për aq sa jeni vetë mirë. Dhe kjo letër e kishte lënduar shumë. Edhe pse një shok i imi që kisha në dhomën e burgut më tha, Ramë, të lutem mos i shkruaj se do ta lëndosh. Unë ndjej një farë barra që ti them, po priste. Mos e baj peng. I mora 8 vite burg dhe nuk e dini të dalë gjallë. Do ta përballonit kur dilin nga burgu ta shinit zemrën në krahët e dikujt tjetër? Unë nuk e di në të dilja gjallë apo s'do dilja gjallë, sepse rrethanat ishin tilla që edhe pse ta mbaja peng. Megjithatë kishte përjetuar shumë rënd të gjë, dhe kur erdhi në vizitë më tha 3 fjalë, ose ndoshta pak më shumë. Kaq që nuk krijova besim te ti sa të mos kesh mundësi të ma shkruash atë letër? Kaq besim nuk krijova te ti për 2 vite e gjysmë apo 3 sa një ishin përpara që të mos kesh mundësi të ma shkruash atë letër? Ishte vrastare kjo fjalë, por megjithatë e përballueshme dhe pastaj ajo pritit duke menduar që ka në pret. Po, dhe ka pas kom patjetër. Po këto letra nga kjo ide shini se ajo të shkruara. Këto letra janë letra ilegale që s'kan kaluar nëpër cenzurë. Zakonisht kemi shfrytzuar rastin që të japim në dorë kur jemi takuar edhe fizikisht, që janë shumë interesante dhe për mua dhe shumë të dashur dhe i ruajmë me shumë xhelozi, ndoshta i di thotë do botohen si për ty Fatime. Dhe kemi pas edhe letra tjera që i kemi përcjell përmes rrethit të peshqirit, të mos kalojnë nëpër rrjetin banal të cenzurës që kishte atë. Sa shkrime të mira me ditë. Sa ka këtu për shembull po, janë shkrime zemra ato, nuk janë shkrime koke. Topi që shem kështjellat më të fuqishme është atë dhe dashuria. Absolutisht. Kështu fillojnë letra. Pastaj këtu sa zemra, sa shpirti, sa dielli, sa të bora. Po ju e dini që unë Fatimes ma the tash ma kujtove emrin para emisionit, se unë zemër i kam thënë gjithmonë dhe i them tash, kështu që shihni këtu e gjeta edhe një shkrim shumë të mirë. Zemrat fort na rrahin për liri dhe për atë dhem. E zemrat të tilla nuk plakën kurr, por mbeten të reja siç do të mbetet e re për herë dashuria jon. Po. E thon me zemër, e them. Edhe pastaj të mos pres ajo prej burgut. S'ka pas shans që tha këto letra çfarë ndikimi, a? Është shumë interesante. Ti mos më thuaj që këto letra kaq përkushtuese e kanë bërë që ta mashtroj që të më pres ajo. Përveç atyre të vogla, këtu kam edhe disa që janë më të mëdha. Ka shumë, domethënë, duket që janë 7-8 sosh. Janë këto për nder të festës së vitit të ri. Po janë letra që kanë kaluar cenzurën, domethënë nuk ka pas ngarkesa që ata i kanë lejuar. Po këto kanë tulinat kumenit. Po. Me simën e sillnin nga shtëpia, pastaj i shkruanin. Dhe i bëni gati për familjarët.
Kur i lexoni ndonjëherë këto letra së bashku? E rikujtoni atë kohë? Është e vështirë të lexohen, sepse sa herë lexohen, temperatura e trupit rritet aq lart sa bëmi ujë gjershitur. I zjetë, ja? Mbase nganjëherë Fatime din dera dhe lot, sepse e bënim punë që i vendosim në kompjuter, i vendosim në disk këto, dhe vinte momenti kur ajo e linte kompjuter, nuk shkrute, se s'kishte mundësi me shkruaj, sepse janë këto kur përsëriten janë të rënda. Megjithatë, ju e përfunduat burgun, dolet nga burgu, u takuat dhe u ribashkuat përsëri me gruan dhe vazhduat jetën studimore. E përmendi nëna që të ka thënë që 2 bostana, asnjë burr nuk ka mundur t'i bartë. Kështu që sa bostana i keni bartur ju? Ju keni qenë doktor i shkencave, ju jeni realisht doktor i shkencave politike, magjistër i shkencave juridike, ekonomist i diplomuar, profesor i gjuhës dhe letërsisë, por na dalin më shumë se 2 postana. Cili ka qenë ai që jeni përcaktuar dhe ka qenë më i ambli? Jo ta them atë të nismes, unë regjistrova 2 fakultete jo për t'i mbaruar, po për të krijuar ndjenjen tek UDB atër, sigurimi shtetëror i Serbisë, se ky djalë din vetëm të mësoj, është student i 10-tave dhe nuk din punë tjetër ose s'merret me punë tjetër, më shumë për të kamufluar se sa për t'i mbaruar. Por përveç punëve ilegale që bënim, mësimi shkonte për mrekulli, pavarësisht kohës kufizuar që kisha, unë studioja edhe ekonominë, edhe atëherë në fakultetin filozofik degën e letërsisë dhe të gjuhës, dhe t'ju them të drejtën, letërsinë doja pa kufi, sepse doja leximin, doja këtë fushën e studimit letrar dhe kjo më bënte shumë të disponuar. Dhe bilater ku më dashke të përgatis matematikën 1 dhe 2, që nuk e doja, realisht matematikën nuk di pse, po nuk e sheni mirë, atëherë punoja 2-3 orë matematikë për ta dhënë provimin ekonomik dhe 4-5 orë të tjera lexoja romanet ndryshme për ta freskuar trurin ose një farë forme, sepse ngarkosha shumë. Dhe kjo pastaj i mbarova të dyjat, por me vonesë. Në fakt shkova për mrekulli, ashtu si shkohet me ritmin e kohës, por 12 ditë para se të diplomoj në Fakultetin Filozofik dhe Letërsi dhe Gjuhë në Burgosën. Me 24 janar do mbroja temën e diplomës me 12 janar unë në Burgosa. Dhe më kishin met komplet të provimet e vitit 4 të Fakultetit Ekonomik. Dhe pastaj kur dola nga Burgu me 12 janar të 90-s, pas më pak se 2 muaj, diplomova në Letërsi dhe Gjuhë, edhe pse më ndru tema e diplomës, e kisha, të them temën, e mbaj mend interesant. Roli dhe rëndësia e personifikimit të krimtarinë poetike të Ismail Kadres, ishte tema e parë që unë e pata punuar, dhe pastaj kur dola, profesori më ndroi temën dhe ishte poezia e Koçi Petritit. E mban mend poezinë? Jo, janë 5 përmbledhje poezisht Koçi Petritit, po ishin pasur për ta bërë analizën. Studimi i kësaj dhe ishte një poet simpatik për mua, por jo sa Kadareja sa kisha atëherë, megjithatë unë e bëra temën dhe pas me gjas 4, 5 apo 6 muaj, nuk e mbaj sakt mend, diplomova në ekonomik, dhe pastaj bëra një pauzë të vogël dhe insistova të regjistrohem në letërsi në master ose në magjistraturë atëherë, nuk më pranuan. Ja. Nuk më pranuan dhe i falenderoj që s'kam pranuar. Sepse? Sepse vazhdova pastaj në drejtimin juridik, për të drejtimin eksakt administrativ politik, e mbarova aty, mbarova masterin në ekonomi, dhe pastaj pata një farë ndjenje faktisht, po diçka jo të mirë që përjetova me profesorët, 17 muaj prita për ta mbrojtur temën e magjistraturës, të përfunduar, të lektoruar, të lidhur, gjithçka, dhe mu dasht pa përmendur emrin profesorësh, që profesorit tim mentor i them o profesor, nëse nuk është kjo temë në rregull, e po presun kaq gjatë për ta mbrojtur, unë kam gati këtë masterin e ekonomisë, po vazhdoj në ekonomikën, nuk është problem fare. Jo, ai u shqetësua pastaj dhe mas 4 ditë e mbrojta. Temën e masterin në drejtimin administrativ politik dhe pastaj studimet e doktoraturës i vazhdova në shkenca politike. Dhe sot jam doktor i shkenca politike. Ato që i përmend janë të vërteta, po. Të cili postan e keni gjetur vetëm më shumë ti? Po t'ju them të drejtën, me që unë isha futur në politikë si luftar lirie, sepse si politikan i futur në politikë. Luftar lirie më futur në politikë, pastaj ecunia që ishte, vazhdimësia që ndodhi, të gjitha ato që u bën, më bën që unë të ndjem pastaj më komod dhe më sovran në shkenca politike. Tash me shumë dashuri e bëj studimin,
dhe analizat kur mi për rasti dhe librat që kam shkruar dhe që i kam në dorë për t'i shkruar për studentët e mi janë gjërat që më pëlqejnë shumë dhe i dua shumë, por edhe i bëj me pasion. Sa i përket jetës politike, aktiviteteve të ndryshme, keni qenë një ndër të parët, sa i përket edhe formimit të celulave të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ku keni qenë edhe antar i shtabit të përgjithshëm, po ashtu edhe një nga organizatorët më të mirë të asaj periudhe. Çfarë simbolizonte për ju atë botë UÇK-ja? Unë kam pas fatin që t'jem ushtari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe këtë periudhë është një periudhë më të ndërgjegjshme, më të ndershme, më të frutshme dhe më të suksesshme dhe mbase më të dinjitetshme timën dhe të asaj kaste njerëzish që kanë realizuar qëllimin final të lirisë. Dhe çfarë them, ky angazhim im ka qenë hiç sfidues më. Aty u them diçka shumë me shpirt. Në momentin kur kam hedhur armën në krahut, që si dua shumë armët, po ja që jam ndje mëret bote, sepse kam ditë që edhe do vritëm për dhe do vras. Armikun që du të heq nga këto troje për lirinë e të tjerëve, sepse unë kur vendosa armën supeve unë isha i lirë ma, po për lirinë e tjerëve duhe menduar për lirinë e tjerëve, sepse ai që ka armën krahut ka vendosur ta lëj jetën ose ta fus kokën në shetull për ta bërë qëllimin final dhe t'ju them sinqerisht unë nuk jam ndjema asnjëherë keq gjatë luftës. E ndjekim tani edhe një insert me dy kolegë tuaj gjatë luftës. A keni qëndruar së bashku, shohim se si po ju kujtojnë ata? Ne me Ramën, por edhe ndoshta edhe me shumë të tjerë, jemi njohur në hapësira shumë të ngushta, ku ne të dy ishim në burg. Të burgosët politik i kanë pas dhënë një fuqi bukur të madhe Lidhjes Demokratike për shkak të vrimtarisë adetare që ishin pas edhe para se të binin burg, kalon aktivitetin politik legal në Prishtinë dhe jashtë bashkangjitur aktivitetet ushtarake. E rëndësishme ka qenë që edhe unë edhe Rama drejt në shkumin në Ramë kem qenë pjesë përhershëm në zonët e luftës. Rama ka qenë në pozita të rëndësishme edhe pas luftës. Tani është pak i larguar nga politika që... A ka po mira jo? Si të them, edhe mirë edhe jo mirë. Aktivitetet e para i kem pas në sferën e arsimit, është një farë fjale që aty është qek dëvaku dhe mendoj që gjithnjët mbetet ma nga të shpirtit. Mendoj që jo veç Ramës, po në politik shpesh herë njerëzve nuk i jepet hapësira e duhur dhe merituar. Që them të drejtën, Ramë Bujën e kam picked up sepse e kam shok shumë të vjetër. Ishte një moment i cili ka lënë gjurmë thellë në kujtesën tonë, ne në dënuan politikisht, në i shprehen dënimet, edhe në grumbulluan me një autobus në Prishtinë nga të gjitha burgjet e Kosovës, edhe në shpërndan në burgun e Zrenjaninit, në burgun famkeq të Zrenjaninit, dhe aty në të njëjtin autobus u takuam unë edhe Rama, në ra hise shortit të jemi në ulset e njëjta, në lidhen me pra nga mua Ramës, në një rëndor timin, dhe për fat të keq, ato 500 kilometra, çdo herë më tepër, në ngulshin prangat në duar tona, aq shumë që na i kishin shtrënguar. 4 janar vitit 1999, dhe pikërisht nga njëri bunker i Drenicës heroike, të filloj unë transmitimin e emisionet pare të Radios Kosova e Lirë me atë përshëndetjen shumë të jashtëzakonshme për popullin tonë, ju flet Kosova e Lirë. Aty ishte edhe Ramë Buja, edhe Jakub Krasniqi, edhe disa bashkëluftëtarë tonë. Në shenjë gëzimi, Rama e kishte automatikun në dorë dhe ja shkrepi në ajër 30 plumba në shenjë gëzimi dhe ne pastaj duart trokitëm të gjithë. Ju flet Kosova e Lirë. Ju flet Kosova e Lirë. Për fat të mirë shpëtuam, mbijetuam asaj lufte të tmerrshme dhe gjenocidale, edhe unë edhe Ramë Buja. Sot e kësaj dite vazhdojmë edhe ti kultivojmë ato lidhjet e vjetra. Përshëndetje e fundit do t'i shkonte Ramës shokut tim të vjetër të paqes, të luftës, të burgut,
ditëve shumë të vështira, që shoqëria jonë e vjetër të vazhdoj gjithsesi, të kultivohet, të avancohet dhe të zhvillohet edhe më tutje tek fëmijët tonë e nesër dhosh Zotit, ta kemi shëndetin edhe unë edhe Rama, edhe tek nipat dhe mbesat tonë. Dëmisht tuaj shumë të mire, cilët janë lidhur më shumë sa i përket periudhës së luftës. Po ajo që na ka bërë më shumë të përshtypje ishte që si ka mundësi që ta kishit realisht Shukri Bujën komandante dhe se ju ka dënu? Shkurtimisht ta trego. Po, lutem. Më shumë se çuditshme, por realitet që i ndodhur në atë kohë. Unë u angazhova në ushtri, si ushtari thjesht i UÇK-s, nuk kisha atëherë as antar shtabi, as drejtor departamentit caktuar që u bëra më vonë. Dhe ai me disa ushtar e çliruan Blinajin, atë pyllin që tash atë mali që është emblematik për ne, edhe vend turistik tashmë. Dhe shkuam në ushtarë të tjerë, më pastaj unë nuk marra pjesë në çlirimin e tij, po më vonë shkova me disa ushtarë dhe u takova me disa shokë të mi të vjetër aty dhe ulëm në një tavolinë që të bisedonim, po bisedonim gjë për politikën. Edhe ka hyrë ai, absolutisht jo, sinqerisht vetëm. Dhe kur hyri ai, ne u çum kam sepse kur hyn te komandanti di duhet ngrihen kam, edhe pse ishte 8 vite më i ri se unë, ishte pak e zahmesme kjo punë, por e respektoja gjithmonë për hir të tjerëve. Baca komandantin, a? Po. Dhe ai po thot për politikë po flisni? Thash, jo komandant. Për jashta rreshtoni. Para atyre hoteleve të u rreshtu. Ushtar Buja tha 2 hapa para, ndora. 4 ditë dhe 4 neta jenë vinë para aty, të frontit në roje. S'kishte arsyetim, s'kishte çka flet më, ishte urdhër mbali puna. Dhe pastaj unë një 2 ditë qëndrova, jo 4, sepse Jakupi i qënte ushtarmi, po i ndrojmë me cilin dush, hiqe prej aty e tjera, megjithatë unë një 2 ditë i mbajta, 2 ditë tjera mi falen, dhe pastaj kështu ndodhi. Po ishte interesante, a? Po ishte interesante dhe ishte ndikuese, sepse nëse Rama që është vllai i Shukriut, komandant, po është më i vjetër dhe kështu e respekton pa e bërë asnjë fjalë, kishte ndikim shumë pozitiv tek ushtarët e tjerë. Ka qenë edhe një politik ndoshta e mëshme e Shukriut. Padyshim po. Ai ka menduar formën e vet dhe unë formën time që t'jem i bindur ose i bindshëm për atë punë që më thotë të mbaroj puna. Ishte sakrificë, po megjithatë e ka përsysh. Kur jemi këtu tek politika, e ndjekim edhe një insert me 2 personazhe jashtëzakonisht interesante dhe të rëndësishme gjatë kohës sa keni qenë pjesë e politikës. Po me Ramën na lidh një misi e vjetër, faktikisht na lidh një bashkëpunim, qysh në rinin tonë të hershme, them kështu. Kujtohet kur në kryesi, kur kemi hyrë qytet 2, unë s'kam qelluar mbledhjen e parë, po thanë ka ardhur një djalë i ri, një djalë me trup atleti, shumë i pashëm kështu, po e kish përpara nuk kanë farmer, ka fort, nuk është lavdëru kështu që ata që kanë vesh. Po thanë komplet kish janë, edhe me tepër me të në farmer ka kështu. Edhe më vërtet interesant se edhe vetë i kisha do flok, pak si të mbaja, për ta gjetë një shok. Me Ramën që prej fillimit, prej themelimit të partisë kemi qenë së bashku, domethënë edhe jemi zgjedhur në kryesi dhe pastaj kemi vazhduar, kemi punuar në organizimin e partisë qytet 2 së bashku. Dhe Rama pa dilemë që është një prej personalitete më të mëdha në Kosovë. Unë mendoj që ka bën rrugën e një herojit. Po Rama është tip shumë i shoqërueshëm, është dinamik, energjik, edhe në muhabet kështu është shumë i këndshëm. Kështu që ai sporton edhe me u bashkangjit kur këndojmë kështu, kur kënoj kanë herë ashtu me çiftelia. Po humorin e ka shumë për çef, edhe domethënë bëjmë humor me njëri tjetrin në kuptimin ma pateklef që jetojnë. Ma pa dorëse. Po ai ka të shpreh kështu edhe mirë që i ka, pak kështu të to qarrata, thot atë. Ramën duke përshëndetur e thras edhe një herë në të vjen kryesilit ta vazhdon. Për faktin se ka dhënë dorëheqje, po vërtet na mungon. Qysh në atë fillimin e takimeve tona, më ka dhënë një përshtypje për qetësinë e tij që ka, të thënë intelektual patriot, që i kujdesshëm, dhe të thënë për pedantrinë e tij, edhe në të folur, edhe në të veshur, edhe gjithë atje në sjellje, dhe për ndjenjën e solidaritetit jo vetëm ndaj vendit, që ka pakufishëm të thoya,
po dhe ndaj shokëve, ndaj miqve, dhe zakonisht ata mund të dëshpërojnë tjerët, por ai se ka dëshpëruar s'ka. Nëse Rama i dënohet me ju, duhet ta pyesni veten. Ai nuk ka heqë dorë kur për interesave nacionale, do të thotë, për dignitetit personal, për ndryshe se për këtë pozitave politike, qëndrueshmërisë politike, gjithmonë i ka pa ato dhe veten në funksion qëllimit. Jam shumë e fat që kam shumë histori me ta. E por duhet të them që kur dëshanim të organizonim protestat e vitit 97, ne diskutonim me të gjithë, për në veçanti me këta në LDK që ishin nga pak ishte vërgosur politik dhe i shifshim si krah. Dhe unë do të thej që disa prej tyre, edhe në mbështetnin takimet veç e veç, por kur shkonim takimet të përbashkëta me LDK, ndryshonin nga pak qendrimin, nëse s'paku nuk ishin mbështetës të fuqishëm. Rama ishte i njëjti. Ma ka bësh një frikë, se më ka friksuar natë, pa them edhe sot mas 20 viteve gati, që Rama është një person i tillë që tenton t'i avansoj të tjerët, t'i ngritë të tjerët dhe t'a ngritë bashkë qëllimin. Më ka lëndu, do ta theja, kur është largu nga kryesia e PDK-s, unë jam di më i dopt para në kuptimin e aktivitetit politik, ja kam dërguar një SMS gjatë, besoj që ka lexuar dhe më ka kthy. Unë do ta thoja kur është për të lashe dhe në radhë i pari, kur është për privilegje gjithmonë kanë në radhë i fundit. Rama ka qenë një intelektual tradicional dhe mbetet i tillë. Kretë tjerat i bën funksion të interesit kombëtar. Rama unë më të drejtu dhe personalisht, po du publikisht, je shumë i ri për më tërheq për aktivitetet përgjithshme dhe mos mendoj që kanë përfunduar gjitha çështjet. Ka ende çështje që kanë nevojë për ty dhe ka ende çështje që edhe shok kanë nevojë me qenë ju për skaj tyre. Kur u përurua betoria për bashkët mes Kosovës dhe Shqipërisë, merra me mend kam fol të dy kryeministrat, kam bërë fjalimin, moderatorja e ka thirrë, e ka ftuar në skenë Ramën për me marrë fjalimin, për stresit madh as nuk e kum dëgjuar që e ka thirrë Ramën, dhe fjalimin e tij e kisha në dorë une. Nuk e di, disa bashkëpunëtorë ma kanë bërë me dorë këshyr aty, kur kom kthy kryt, unë veç e kom pa ato në skenë një 5 hapa para se mu afru të foltorja. Ndërsa fjalimin e kisha në dorë, edhe ai më ka këshyr kështu prej s'larg të e kom pa në fytyrë që ka më eksplodu diçka. Nuk e di as vetë veç kom vrapu. Definitivisht kom vrapu, jam shku dete skena. Tamon i ka vendos dur të më foltore, unë me vrap edhe ja kom lon fjalimin e një. Më ka këshyr pak ma shikimin e tij, kështu pak si djekst. Ishim të hy me një farë konferencë në një hotel këtu në Prishtinë dhe ai hoteli kishte dyert, kështu që sillet. Ministri ishte i pari të hi, unë e pas ti, edhe ai nuk pishe gjopën. Edhe i ka ra me kry gjopës. Jo shumë normalisht, po balë sa më më qitë mu siklet, që më vike shumë me keshe, që s'gudzojsha me keshe. Edhe kur hiba të tha, o, kesh, ta se i rash me kry, tha me se mojë dhe gazi. Ishim një takim në Bullgari, me ftesë të kryeministrit bulgar, një konferencë. U kryen ato takime zyrtare dhe shku përshonim hotel, se ishim të lodhur nga puna, ai shkoj në dhomë vetë, pushoj, unë dola se nuk më rejka në dhomë edhe në pak marrë. Isha unë tu edhe pisho një McDonald's, se thashtë marrë diçka me hongër. Ishte fillimi i bashkëpunimit me Ramën, edhe nuk e disha e hanë hamburgerat ajo, nuk e disha e fona McDonald's në jos. Tash, a ti marrë hamburger, apo ti marrë pëmë, sa i zakonisht i hanë pëmë, edhe po i shkruj SMS, e tash, ministar, do me të marrë hamburger në McDonald's, apo po do pëmë. Po ma këta në SMS-in, tha, Arber, tha, a nuk i ki dy veksha? Pikëshyri, veksha, shka veksha, unë. Edhe nuk e disha që ka do me thonë. A pëthire atë shoferin, a ishma i vjetër se une, i thash, o cëri, thash, që ka do me thonë ministri me qëta vekshi. Valla, thash, shpeti, dhe okej, ja mora une vetë një hamburger në McDonald's për vetë, edhe ati dhe e që më dhome, thash që, tha, hula vekshin tjetër, i thash,
Thash fort, thash po, se disha qka, o, tha Gjakovor, tha i keq. Tha 2 veksha, tha bjerë, tha edhe hamburgerin, edhe pem, tha se m'ka marrë uria. Shpesh kur bëj nervoz, e kemi pas shprehjen që do ta zënë semaforat e kuq, ministrit, dhe prej nervozës, për shembull, edhe pak shfol shpesh këtu, dakor, por nuk e di çfarë nuk kupton kjo. Kur të thej kështu në shpejt, me një farë qëndrimi ashtu, e disha që është nervoz dhe nuk u dusha me fol shumë. Nuk besoj që ndonjëherë në jetë ka me pas bashkëpunim, respektivisht ka me pas e prorë më të mirë se Ramë Buja. Ky ishte një insert me jo 2, me 3 personazhe të jashtëzakonshme. Po fillojmë spari me Bajrushin. Si e kujtoni mikpritjen që është bërë në PDK, një djalë i ri me flokë, me farmerka, me një stil shumë më shmek, ja? Unë para gjë, sinqerisht nuk për një Ramën tash. Për ke vetën, a jeni jo, a jo? S'pe një Ramën, se ta miqë të mi, vjetër e të ri, kanë folë atë gjërat mira, se sinqerisht po më bëjnë mu skuq pak, po me gjithë tash, ju them që me Bajrushin vërtet njemi gjatë dhe ajo që e tha, jo trup atlet, jo ky, jo këti. Unë, është vërtet që pak kam qenë plank prish si gjeneratës sime. Sepse nis nga edhe nga ilegale, kur njerëz të e ilegales, kur qysh me vesh farmerka, duhej me rroba serioze tjera, dhe unë edhe në mbledhjet ilegale, ju thosh, njerëz të mirë të vullnetit mirë. Të duhej me u kamuflu, me ranë sy ndryshe nga që jenë esencë tjera, dhe ato farmerka dhe i ka më shumë për atë që ishte befasi për shokët e ilegales, qysh Rama, një djali ilegale, që do duhet ishte me ato, me rrobat të kurosara, me dhe tjera, dhe vije me farmerka, unë isha ai plank prish si pak kësaj gjë, dhe për atë kujton Bajrushi këtë gjë, por nuk më bën të vështirë, unë kisha hallën që të bëj punët që më ishin caktuar për t'i bërë, dhe nuk e kujtoj në rast kur më shtruan një detyrë dhe nuk e kam mbaruar. Kjo më bën të jem i qetë pastaj me ndërgjegjën time, dhe pastaj njoja me Bajrushin dhe vazhdimësia me te gjithmonë ka qenë, çdo takim ka qenë i këndshëm, shumë i këndshëm, sepse në fakt ai foli për humorin tim, por në fakt nuk e di cili ka humorin më të ëmbël, ose më të mpret për një farë ose nuk dim asnjëherë të flasim me njëri tjetrin seriozisht. E përmendi profesor Hajredin Kuçi që tha ma ka një frikë borxh. Çka deshit të është me atë frikën, a? Nuk e kam pas qëllim ta friksoj, po unë para gjithë e falenderoj shumë për fjalët që tha, sepse një rrëfim jashtëzakonshëm i profesorit. Një rrëfim jashtëzakonshëm i profesorit, tamam thjesht, po e përzis, s'pe njoh Ramën, me ato që tha, hajra, urejtja ke qelluar, t'jetë vërtet ajo po. Patjetër që po. Çështja e frikës, që unë i kam shkaktu, ka qenë kohë që vërtet ka pas mundësi njëri të friksohet. Ishte momenti kur ra Gryka Llopornikut, hyn në forcat serbe dhe Hajredini bashkë me Bujar Dugollin, nëse mbaj mend, me një makinë kishin mbetur andej. Dhe unë Jakupi dhe një 2-3 ushtar ndronin pozicionet, lëviznin nga një vend tjetër, dhe po e shën një makinë. Dhe i hetoj nga larg se kush është. I them atij djalit, atyre djemve që na shohin, pritni se unë po i ndal. Edhe i ndal edhe fus kapelen në ushtrisë goxha thellë dhe syze si kisha, natyrisht me ato rrobat ushtarake, armën e tjera, dhe kur i ndal, i them dokumentacion, më japin, s'kisha qëllim me këtu, them ku po shkoni? Po kemi mbet kënej, po bujari, se bujari voziste. Kemi mbet kënej edhe nuk e dim si thash. A nuk njifnin, a? Nuk njifnin, sepse kisha fut kapelen shumë thellë. Hajredini ishte në anën tjetër. Bujari ishte ka vozistë dhe unë i them, po na duhet makina, sepse kem detyra të caktuara, po na duhet makinën. Ai bujari po thotë, po kem duhet shkojmë si të shkojmë tjera, thash, dini presht. Dini presht. Hajredini pak, pastaj më thotë se edhe kom guz, po në fakt dolem për jashtë, po ta s'kishin ide kush jam unë, ushtari, ushtishimtar, po kush është, edhe e kam heq kapelën. Si jeni o burra? O, Ram, ti je, po më thonë, thash po, unë jam, thash po veç desha viju nguz pak. Po na ishti ne thë të falë, kem nguz, po tha, po na kesh ashtris. Kështu që ishte kohë e rënda, po mbase ishin shaka të zeza ato, po edhe pastaj jeni për qafë. Absolutisht, po për qafim që s'ishin pa kohë të gjatë, edhe por
para te kam bërë këtë frikën që kam shkëtu hatës. Hidayet Hyseni ka thënë që para Bujën nuk do të kishte Rambuje, nuk ka se Rambuje. Çka nëse nuk do të vinte fjalimi i arbrit me kohë në foltore? Si kujton atë shikimin djegës? Atë skuqërën. Unë i pata thënë më vonë se ty dalë e pash që nuk është kërku në arbri, kisha përrejdi një fjalim të shkurtë, se zakonisht s'kam përrejdi fjalime, por flas me fjalë zemër më shumë dhe ka herë këmbej edhe me kokën, kështu që dalin mirë fjalimet, shpesh që thonë që... Edhe pa fjalimin e arbrit, e? Po, kur lexoj jam speaker i keq, po kur flas jam relativisht folsi mirë, dhe unë ty shkur pas dy kryeministrave që folën, edhe i Shqipërisë dhe i Kosovës, pe mendoj çka do të them foltore, sepse e pash që s'është arbri askund, edhe po mendoj që ti them ti përshëndes, natyrisht që është përshëndet, i them, shiko, nuk ka akt ma ceremonial se sa këtu të shkarkohet nga detyra shefi i kabinetit ministrit Buja. Por ai arriti në kohë dhe pastaj s'kishim pse bëjmë të lashë. Nërsa për atë që pa të thënë Hydajeti atëherë dhe tek taf kusuri atëherë që ishte ajo ato të rinindis atëherë u tha që para Mbujën s'ka Rambuje, ishte një koincidencë, një rasti tepër e çuditshme. E din antarët e shtabit përgjithshëm që unë 3 herë kam heqë dorë të jem antar delegacionit, sepse e mendoja se ka shumë të tjerë antar shtabi që janë më meritor se Rama për të qenë antar delegacionit në Rambuje. Ju është përshtat edhe me emër edhe me mbiemër, mos flasim asaj për gaditjen. Kjo koincidoj dhe pastaj u bë që unë të jem antar i delegacionit dhe kemi bërë shaka edhe në kështjellët, i kam ngusë edhe ata gardian të kështjellës kur shifshin Rambuje, thashë po unë jam pronari, po tash gjem tani se keni ditë se si është kjo punë. Pastaj delegacionit ju kam thënë si po ndjeni kështjellën time, është ushqimi mirë, janë pijet e mira e tjera, dhe më këto gjëra janë bërë formë shakaj. Për me relaksu në shtatë dhe gjendje në sigurisht po, sepse ka qenë një gjendje tepër e rënduar. Shpeshherë gjatë karrierës politike keni mbartur mbi supe edhe detyra dhe pozicione jashtëzakonisht të rëndësishme. Po ashtu, sinqeriteti i një politikani shpreshherë në ambiente të tilla të vrashta, siç është politika, ditë të merret nganjëherë edhe si nënshtrim. E keni ndjerë veten ndonjëherë të nënshtruar? Jo. Jo, asnjëherë të nënshtruar për faktin që unë kam qenë ky që jam gjithmonë dhe hiç nuk më ka interesuar se kush si më percepton dhe si më merr. Unë politikën e kam çmuar dhe çmoj edhe sot si diçka që ka moral dhe duhet të ketë moral, atëherë kur ajo mbetet pa te nuk është as politik as pus, dhe pikërisht për këtë unë kam bërë punën time në mënyrën më të sinqertë dhe më të ditëshme që kam ditë ta bëj, dhe nuk jam lodhur kush si më sheh, por çfarë punë bëj. Keni qenë ndoshta ndër trallë persona që asnjëherë nuk e keni vënë guximin përpara ideve, s'pari iden pastaj guximin, cila ka qenë poenta dhe logjika e këtij koncepti, profesor? Gjithmonë jam munduar të jap kohë vetes, pavarësisht se s'ka pasur kohë për veprime të tilla, që të mendoj mirë, sepse thonë edhe po urzove nga darda duhet marrësh frym një herë pastaj. Dhe unë kam menduar gjithmonë që paraprakisht duhet menduar e pastaj duhet vepruar. Dhe kjo më ka dalë gjithmonë e suksesme. Ama gjithmonë e suksesme dhe kështu që së pari ideja pastaj guximi. Absolutisht po, sepse kur elaboron mirë ose relativisht mirë, sepse mirë kjo është gjithmonë e lëkundshme, atëherë suksesi është më i madh. Në mos qoftë kulmor është optimal s'pakt. Po ju referohem edhe insertit të profesorit Hayreddin Kuqi, e tha që keni qenë jashtëzakonisht modest kur është bë fjala për pozicione, sidomos në politikë, Rama asnjëherë nuk ka qenë konkurrent. Kur është bë fjala për luk, për me qetësu ambientin edhe në farë mënyrë gjakrat, gjithmonë ka qenë i pari, ndërsa për gjërat e tjera gjithmonë ka ndetur në fund, ka ndetur i heshtur dhe vetëm ka shikuar dhe ka vëzhguar situatën. Ndoshta ky sinqeriteti, siç thash, në ambiente të vrashta, të ka pezulluar ndonjëherë? Apo... Po, ka ndodhur, por nuk më ka bërë që unë ndjehem i armiqësuar me dikën. Absolutisht, e kam kalu me nënqeshje ose me qeshje. Këtë gjë dhe mu s'm ka penguar. Për mu ka qenë shumë e rëndësishme që ky vend për të cilin jam përpjekur t'jap krejt që kam mundur dhe që kam ditur të prosperoj, të përparoj, të esë, të lëviz, është e parëndësishme se kush është emri i përveçëm. Emri i përveçëm në X pozicion. Andaj, unë s'kam qenë kur garus për të gjë. Bardushi tha që të na rikthesh përsëri në PDK, ndërsa profesori Hayreddin Kuqi tha që je shumë i ri për me heqë dorë prej pothuajse gjitha pozicioneve, sidomos për hequr dorë nga politika.
Sa i përket këtyre pyetjeve shkurtimisht, do të shojmë përsëri pjesë të politikës, përsëri pjesë të subjektit politik, siç është PDK-ja. Unë i falenderoj shumë kolegët e mi, edhe Hajër, edhe Bajrushin, sepse folën të fjalë që janë për të folur dhe janë base edhe më të qelluar se sa në fakt është Rama, por kjo kthimin politik, unë nuk jam jashtë politikës. Nuk jam jashtë politikës sepse jam politolog, jam doktor i shkenca politike dhe po su mora unë me politikë. Kishim pjesë e subjektit politik. Po su mora unë me politikë, do merret politika me mua. Unë kam dhënë dorëheqje nga kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës për arsye të ndryshme. Natyrisht pak nësi, por jam antar i Partisë Demokratike. Dhe por se sa do të jem aktiv në këtë politikë që mbase nuk është e kohësime. Minimum bëj shaka ka herë edhe me studentë e mi kur më thonë profesor, pse e le politikën ekzekutive, them mbase jam demode për këtë kohë. Për politikën. Por kam qenë insistuar që të bëj punën me kapacitetin tim, t'ju ndihmoj të tjerë se duke ndihmuar të tjerë ndihmoj edhe Ramën dhe vendin tim, kështu që këtë e lëm, por më pastaj por politika aktive për Ramën është e kryer, por ndihma kurrë do pushoj për të tjerët. Ndjekim tani pak marketing, nuk po vazhdojmë më shumë me politikën, pasi LEMzA është emision më relaksues dhe rikthehemi përsëri me pjesën e dytë e emisionit. Jemi rikthyer kështu në pjesën e dytë e LEMzës. Tani është rradha që të vazhdojmë pak të flasim edhe për jetën familjare, sepse i diskutuam shumë ngjarje, shumë tema, të cilat kanë qenë pjesë e jetës tuaj. Kur jemi tek jeta familjare, më tregoni se me çfarë emërtimi përkthjelës i drejtoheni gruas? Pse s'keni marrë vesh gjë? Zemër. Zemër? Po, zemër. Gjithmonë kështu ju keni drejtuar? Patyshim që po. Gjithmonë, sepse e kam ndjesë, vërtet e kam zemër, e kam shpirt, e kam gjithçka dhe e kam shpreh këtë gjë pa u ndrojt, as pa pas marrë prej askujt. Çka të ka bërë përshtypje më shumë tek zemra? Pse po më pyet kështu? Tërësisht, komplet, siç është e mrekullueshme. Zemra? Absolutisht po. Është e vërtetë që kur keni dalë nga burgu dhe kur ju keni drejtu gruas me fjalën zemër, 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 çka kanë menduar të shtëpisë? Nuk e kanë pa bashkë me simpatik të gjë, por me që po e thëtë Rama, atë besimin që kanë pas të kun, e kanë pranu. Nështë ta mëran dhe kanë pas kur i kam thonë zemën pranit të vëllajt sajt vetëm që ka, por edhe aje ka përsej, e derti këtë punë. Nuk ishte problem. Tash është e zakonshme këtë gjë, e din që unë si flas ndryshe, si them ndryshe, si drejtohem ndryshe për kështu. Nështë ta kanë thonë edhe prish që ka dalë për i burgut, ata që zakani. Ka lejthitur. Ka mundësi që kanë mendu këtë gjë. Inshallah i ka përsen, ka thonë me kohë. Po s'm ka përsej kur mua kjo. E ndjekim tani insertin me zemrën. Ai ka qenë student, në Prishtinë unë më kam të i punu në atë kohë, edhe jemi taku rastisht. Kemi kalu shumë mirë në ditët e para, mas nështë një viti, unë mendu se mi tregu familjes. Atëherë koha ka qenë një kohë pak më ndryshë se tash, kur i treguva disa u pajtëshin, disa së pajtëshin. Tash pa dëshirën e familjes, unë nuk vazhdoj. 6 muaj që ashtu kemi qenë, thuje se s'kemi full asë një me tjetrin. Mas 6 muaj verasisht, unë kom dalë me vajzën e hallës, edhe ai ka dalë me djalin e hallës edhe me një shok. Nesërmen, ka ardhë, atër isha t'i punu në gjykat, ka ardhë edhe në gjykat më ka thirë. Kur dola, aty u befasuva e poshtë këtë, edhe me në sprita që e poshtë, aty kështu, me të drejten. Mas 6 muajve, erdhe pini një kafe, tani kemi vazhdu. Thash, tash më befasuva, tha po erdha me të po. Tash anë i mirë shumë që ke ardhë me më po, tash se edhe unë këm posë dëshirë me të po. Vendosë me shpallë fejesën se e disha që dita ditës kanë me marë, se shokët veç fillun mi arrestu në atë ku. Edhe e shpallë me fejesën, një muj mas fejesë, Rama u burgas. E kom posë shumë të vështirë për atë ku, unë e kom ditë qëllimin e Ramës, e kom ditë Rama për shka u burgus, edhe veç lutë të zutë, i kom thoi shala Rama deli gjallë. Po mund në gjithë se cili me marë me menë, kur e shë për shemë 5 minuta ose në grilla, për mes grillave, ose një dritare të vogël, ose në kam, bollë për bollë, veç 5 minuta vizitë. Ka ndodhë dhe kom shku këtu e në Vistad edhe se kom pa heq, se më kanë leju me hyt. Edhe vazhdojsh me letra, qështu letra ilegale ma shumë, letra e 8 është e cila më ka mërzit shumë, se letra e 8 që nuk e harrej asë njëherë, ishtë aty për në gjykat kom shku në banje këm letëzu,
se s'desha dhe më pa kush, edhe kur e kom lecu e kom pa që Ramë ka thonë, jeri, je në atë kohë e bukur, nuk i arsi më prit, 8 vite janë shumë, mas e u dëna. Edhe jem ka mërzit shumë, edhe ja ktheva në letër. Besa letrën ja ktheva, po në vizita ashtë shpeshkuva. Thashtë, am ke njoft mu, asë më ke njoft, thashtë, po s'm pas ke pas njoft. Thashtë, unë një mërzit shumë edhe më ngarku shumë e këtë punë. Tha, po na kemi obligim moral, çdo burgosën, a e pat grua, a e pat fijume, a çka e pat, mja thonë këtë që ta kom thonë ty, e ti vepro si dush. Nuk më thret kur në emër, gjithë herë më thret zemër, unë e thras Ramë, edhe në fillim e kom pas shumë të vështirë, sepse më vike keq, pri familjes ti dhe temës. Se atëherë ku ha u kanë tjetër, tash është tjetër, nëse diska do të më ndihmu, do të më thonë, adi nëse i vje puna më thonë, i thëmë Ramë, ç'është valla, ndihmojmë që të punë, thotë po, adi pa pritesë, mirë po nuk i thamë, a kështu mi shku me një vetë, si shkon portë. Isha aty përgatit një provim edhe fëmija ishin vexel. Edhe punë të shpisi zakonisht, Rama po thotë, hajbret një moj diçka, tash hajt për që për hera por që i kom thonë, tash merë fshisën që i fshisë banisës. Ta mën ka doshtë një janis me fshi, unë orë rryma, edhe tash a diçka tash, a vi merë fëmine edhe me dollë, edhe më mlanë tash me fshisë e me libra me krejtë që të ku jam. Ramë të edhin që unë na kemi kalu gjithmonë mirë edhe kalujmë, edhe vazhdojmë që shtu. Edhe ti thuni diçka që edhe mu më pëlqen shumë. Inshallah vdesim bashkë. Ti e din që jeta jam jeti. Ky është inserti me fatimin apo me zemrën? Për herë të parë... Ose me fatin tim. Ose me fatin e juj. Për herë të parë, keni mundësin që zemrës ja bëni një thirrje telefonike direkt nga studio e LEMzës dhe ta falenderoni apo t'ja shprehni edhe dashurinë për gjithë kujdesin dhe mirënjohjen ndër vite. Mu dëni me thirr. Është privilegj ki për mua, po megjithatë pak më vjen marrë këtu në studio, po me përpiqem që ta thraset. Lutem, lëshoj interfonin. Lëshoj interfonin. Alo? Zemra si je? Te o rrugët, shkalluve. Jo shumë. Jam në studio këtu, për studios po të thras, dhe deshta me të falenderu edhe për intervistën që ke bërë dhe ke thënë fjalë të mrekullueshme për mua, se dia jam ai bash çfarë ke thonë, por du me të falenderu, ja, du me të falenderu jetësisht, ose përjetësisht për gjithë shka që ke bërë për mua, për fëmijët tanë. Ti e di që je pjesë serioze se gjysme e gjithë suksesit tim, padyshim. Dhe jam falenderues për gjithë shka, për gjithë shka zemër. Ti mundesh me qajta me qesh që është dush për problemi që është e vërtet kjo. Po, shko, mirë këni dalë, po unë jam në studio ende, ke parasysh. Jemi në gjirime. Jemi në gjirime, kesh parasysh. Desha me pyet se cila kish me qenë fjala ledhatuese që do i shkonte më për shtatë Ramës. Ti ke shumë fjallë, ta thuje një spakut. Po, në kam thotë kisha atit krejt ato që kom posë në popë për ty. A ishe në një? Ishte mirë shumë, po një fjallë, hajde veçoj një fjallë ledhatuse për Ramën. Ju e keni fjallin zemën, dërsa... Rama më i mirin botë për ty. Dakor, faleminderit. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit. Hajde zemër, përshëndet shumë, e mbaruam. Nuk e ka ditë të mëndon që kemi një lidhje direkt të kështu prej emisionit, apo jo, megjithatë ishte spontane dhe ishte lezetshme, ishte e mirë. Çka vlerësoni më shumë tek gruaja juaj? Është vendosmëria e saj. Kur unë kam vendosur dal malit, i kam lënë armën që të mos e përjetoj tragjikën e vrasjes fëmijëve para saj, i kam thënë vraj vetën. Kaq. S'm ka thënë pse Ram po del malit, pse s'bën ti si tjetër kusht azëm, por më ka thënë paq rrugën e marr e paq armën e marr. E ndjekim tani insertin me fëmijët, pasi ju së bashku me zemrën keni edhe 3 fëmijë të mrekullueshëm. Padyshim. Për nga pamja fizike më kanë thonë që i përngjaj ma shumë babit, se edhe kur kom pas syza ma herët, do me thonë i kom përngjaj ma shumë babit, është tipi qetë, veç me bo mja prish, është shumë del jashtë kontrolit, edhe... Aja prish ti shpash ajo?
Ka njëherë. Është tip se vdali e babi, po... Nuk ka knu se rrymas në ka nolë ma të njëve. Po kena rryma dhe... Për dalëm për këtyne dëve, gjithë më thojnë që jam në dukje dhe në veprime si babi. Bili, vlau, jo e për në të marrë vetaj, për vetë me kalëzu. Unë e kom dash njerë me bo test në ADN-s, puna që kush ka ishim, unë e kjo dhe babi, këtë ja bëshin kë krejtë si babi, këtë si babi. Minat ja buna dhe kush ka bëj test në ADN-s, se këtë po thojmë rrëdhimi ju të thashmë në po këtë nuk jam ju të ja. Kur jam kon e vogël, jena kon dete, edhe thash të unë si fëmija atëre s'kisha qef me himulja. Babi një shupja ko gjatë mirë, ma ka pas, unë tani mos dhe isha me ta piju i Sot asaj dite e dën dete më shumë se krejt. Edhe pseudonimin e ka pas Mal në luftë, kështu që ai vetë është Mal. Gjithë nga ka këshillu, po mu mas shumë ti më ka thonë fakultet, se kom gjesë pak. Do më unë jem 3 provime pa e kry fakultetin, po shqyqyre ka djallin që tjetërën që e ka kry krejt edhe, po ka e bën krenar. Nuk ka mas një dyshim që është krenar edhe me mu, po një pjesë tjetër. Nuk ka bab ma të mirë kërkun, mund është e ki shok, e ki bab, e ki non, edhe kafe më ka qitë, do më i ka orë të nati, po që me bërë, kom stivëm qitë kafe. Krejt familja në tifos Barcelonës, nuk u të zënë të na me konë tifos tjetër, se dojna shumë Barcelonën, edhe e këshyrë me shumë emocion, nuk është taj që bërtet, bërtasën në ventinë. Bab dashta me të thonë që jam shumë krenare që jam vajza jote, presoj që edhe unë kam e të botë ty një ditë krenar, dashta me të thonë që të dua pa fund. Bab, vazhdo më kone njëjti që shë konë dhe i sot, je shumë mirë me tënat, edhe du shumë. Bab, faleminderit për gjithçka që ke bo për mu, jo modeli perfekt që do të me përcjell. Ky ishte inserti me fëmijët. Para se të flasim për fëmijët dhe insertin dhe rrëfimet e tyre, unë desha të di qysh ka mundësi që prindrit 10 fëmijë ndërsa ju vetëm 3. Një disbalans mes gjeneratave. Është disbalans kohore më shumë, pengesat gjatë rrugës jetës kemi pas, për fakti që unë në moshën 32 vjeçare dal nga burgu dhe atëherë martohem. Më stujt ashtë që s'kemi pas ko? Jo, s'është krejt arsyeja kjo, edhe këtu mbas është në mos pajtimi vetëm me Fatimen që mund të ketë ndodhur. Që ka thënë shiko, me shaka pa ka thënë ma shumë fëmijë me ndaj tjetër po me mua boll. Jo. Kështu që kjo me ndaj tjetër ka thënë shumë me gjysmë zemër, apo me hiç zemër, po megjithatë në shaka ka thënë. Dhe që është e vërteta sa jeni i lumtur sa ju përmbushin fëmijët, cili është më i ndigjushëm, cili ju ka ngjarë? Nuk është asnjëri që i pa dëgjueshëm, por ai që më ka përmbush më shumë me shkollën, sepse Vrulli ka marrë masterin në Sheffield në Greqi dhe tash ka doktoratën, ka e bën në Maqedoni në Shtull. Kaldimi është shumë gazmor, është punëtor, është i angazhuar, por me shkollën shkon më ngadalë. Dhe më thot bab në qershor dhe më përfundoj, po në cilin qershor asnjëherë më thot kur të ta përfundoj. Profesor Zotis na fal me të gjitha. Po edhe më thot kajherë bab mos u mundo se mua profesor s'më bën kurrë. Që e ke Vrullin mbaroj puna. Me Aurorën, po kështu jam shumë i kënaqur për faktin që ajo tash ka si vjet vitin e 4 në juridik. Nuk është studente shkëlqyeshme, por studente solide, është mirë. E përmendën që nuk po këndon më babi. Ju kanë dalë kënga. Nuk po ndalet rryma apo çka? Kënga s'm ndalet asnjëherë mua sepse edhe dëgjoj me shumë kënaqësi muzikën, dhe ndonjëherë dhe ja shkrep këngën si thotë, ja them këngës, po megjithatë kur ndali rryma më shpesh, s'kishim çfarë të bëjmë dhe unë këndoja ose nisa këngën për të më pasuar ata në këngën time, kështu që nuk mungon kënga, se e dua shumë këngën. Cila kishte qenë kënga apo refreni që do na e këndoni sonte, përpara se të kalojmë te karka dhe ta përmbyllim emisionin. Eu pon kavaçaniko, terion boboletine, eu potono Kosova, eu não mluo me tyme, eu po mluo me tymo, eu najkava dol floka, eu po dojo me tupa, eu qaj dhe ergut pasha. Po ja merrni bukën e rapsodëve pastaj. La si të lashe. Këtë kohë që
Faleminderit. Jemi pothuajse në minutat e fundit e emisionit, si gjithmonë pjesë e emisionit është edhe arka. Çfarë mendojnë, çka kemi vendosur ne në këtë ark? Pyetja më e rëndë që më bëhet në emision. Të tjerat ishin pyetje më të lehta, më të përballueshme. Keno ide apo jo? Jo, nuk kam ide. Nëse jo, mundesh me marr këtë lart edhe me hap dhe me pa. Po lart. Me hap edhe me na rrëfyse çka kemi vendosur ne aty brenda. Një libër poezish që kam bërë punimin seminarik mbi bazën e këtij libri në vitin e 3 diku të fakultetit, por ka qenë pjesë e studimit tim për diplomën. Se thash roli dhe rëndësia e personifikimit të krimtarin poetike të Ismail Kadares ka qenë pikërisht me këto vjersha dhe të tjera që i ka pasur të botuar Ismail Kadares. Cilën periudhë më të vështirë kohore ju kujton ky libër? Është pikërisht ky libri i cilin e keni lexuar në burg? Po, pastaj kam lexuar në burg, më kanë sjellë edhe në burg, por e kam marrë në bibliotekë para burgut dhe pastaj më sjellë edhe në burg dhe nuk e di sa herë kam lexuar. Siç më ka ndodhur me kompletin e Kadares që ta lexoj 5 herë atë kompletin e pa kompletuar, të kaftin që ka qenë i botuar në vitin 82 apo 3. Çka i keni thënë vllavt të Avdyrit në lidhje me këtë libër? Ju kujtohet? Jo. Nëse më vrajnë mua, mbaroj librin. Unë nuk i kam thënë vetëm për këtë, po i kam thënë edhe për librat e tjerë dhe mbasi edhe për shkrimet që kam pas disa të mia që kam pas edhe poezi që pastaj nuk patën jetë shumë. Pse pikërisht kjo shprehje, nëse më vrajnë mua, mbaroj librin? Unë këtë shprehje kam thënë edhe një djemve edhe ushtarëve që më kanë shoqëruar mua gjatë luftës për ditarin e luftës që kam për ditën e parë gjatë ditën e fundit. Ju kam thënë, mos u merrni me Ramën, sepse fiziku i Ramës nuk është i rëndësishëm, po ma merrni këtë libër, këtë ditar, këtë fletore që kam të shkruar dhe mbas ju duhet ndonjëherë. Urojmë që edhe librin cilin jeni duke punuar, edhe ditarin ta përfundoni dhe të kemi diçka edhe prej shkrimeve tuaja kështu më personale në duar në shikuesit. Po, unë tash po bëj librin e 4 me radhë, si libër më shumë shkencor, studimor, analitik. Kam pasur dhe kam poezi të pabotuara, por nuk më duken se janë vlerore për aq sa unë çmoj që vërtet është vlerë artistike, se do bëj një libër jetë shkruës për atë që fillimisht ju thash do e bëj po pata shëndet dhe jetë, po të shoj. Për shkencën nuk do nalem. Tash e kam një libër në dorë për studentët e mi, që mbase do ju shërbej për 3 apo 4 lëndë, sepse është bukur voluminoz. Siç po bëj shaka ka herë me kolegët e mi, i them e kam zgjeru shumë kosën, ka mundësi ta kpus ja bishtin ja kosën, si thot populli, por unë po punoj me pasion dhe besoj që vitin që vjen ajo libër do të gati për studentët e mi. Uroj të jeni një nga profesorët më shembull dhe më frymëzues, po ashtu edhe për gjeneratat e reja që do vi më pas, sepse për këto kam dëgjuar fjalët më të mira për profesorin e tyre, gjë që është një gjë e jashtëzakonshme. Përpjekja është e tillë, tash mundësia për të arritur atë kulm si thua, nuk e di, por përpjekjet janë të vazhdueshme dhe gjëja që duhet ta potencoj dhe përmend është që unë e dua profesionin tim dhe i dua ata studentë si fëmijët e mi ata që i kam përpara dhe i kam auditor dhe më dëgjojnë me shumë kujdes. Jam shumë falendërues për ta. Profesor, me kaq ne po e përmbyllim emisionin LEMzA. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit LEMzA. Uroj të jeni ndarë i kënaqur me gjitha këto që kishim përgatitur për ju. Kuptohet që më shumë se një orë asnjëherë nuk janë të mjaftueshme për t'i shpjeguar edhe shumë gjëra dhe shumë detaje tjera që ju kanë rrethuar gjatë jetës. Megjithatë, uroj që t'ja kemi arritur që gjërat më të rëndësishme që ju kanë rrethuar të kenë qenë pjesë e këtij emisioni. Ti nuk e di kush kënd ta falenderoj këtu. Gjithsesi unë jam falendërues juve që ma krijuat mundësinë që të rrëfej diçka nga jeta ime dhe të rikujtoj shumë çka nga pjesë edhe të drithijeve të ndryshme që kishte kjo ide imja. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Miq, kaq kishim sa i përket këtij emisioni me një personalitet po aq të dashur dhe frymëzues për shumë gjenerata, siç është profesori Ramë Buja. Deri në takimin ton të ardhshëm, mirëmbëjtje dhe vikend të këndshëm. Faleminderit shumë.